Ledina Çelo vijon me foto throwback së bashku me bebushin e saj kur ka qenë 8 muajsh. Kjo supermama është vërtet me fat, pasi rrethohet me shumë dashuri dhe mbi të gjitha është shumë seksi. Çeli është lagur, është bërë qull. Ajo thotë se njerëzit zakonisht kur bie shi bëhen të ndjeshëm dhe melankolikë. Kurse Çeli thjesht laget, por çfarë do të thotë kjo? Që kur nuk bie shi, ajo nuk laget? Sa interesante, ëh? Getoari ka uruar mamanë e tij për ditëlindje. Kjo zonjë simpatike është mami i Geto Xhizit. Pas shumë fjalive të bukura të dedikuara nënës së tij, ai e mbylli duke thënë, "Të dua shumë nëna ime." Edhe ne ju urojmë të bëhet edhe 100 vjeç. Evi Reçi është bërë gati për të publikuar projektin e saj In My Room. Nuk e dim ende se për çfarë bëhet fjalë, por e dim që ka të përfshirë çuna seksi me të brendshme dhe drita të kuqe. Të jetë zhveshur edhe Evi vallë?